Mbështetja e industrisë së peshkimit do të jetë në fokus të qeverisë socialiste pas 23 qershorit, ndërsa hapa që do të ndërmerren për të ndryshuar situatën e vështirë të krijuar në vitet e fundit në këtë sektor janë përcaktuar në bashkëpunim të ngushtë me përfaqësuesin e shoqatave të sipërmarrjes së peshkimit. Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama, i shoqëruar edhe nga deputetët e Durrësit, ka zhvilluar një takim në portin e Durrësit me peshkatarët që ushtrojnë aktivitetin e tyre në port. Peshkatarët janë shfaqur mjaft të irrituar nga mashtrimet e vazhdueshme të kryeministrit në ikje. Thotë ai kanë bë, çka ka bë, s'ka bë asnjë gjë, vetëm ka shkatërru. Sa diu? Bilës duhet t'japi llogari. Ku ka shku i fondet tona që i kanë ardhur për peshkimin? Ku ka shku? Duhet t'japi patjetër llogari Sadi Berisha për këtë punë. Edhe për shumë gjana. Nga ana e tij, kryetari Edi Rama ka theksuar se përfaqësuesit e Partisë Socialiste kanë mbajtur kontakte të vazhdueshme me përfaqësuesit e peshkatarëve, duke pasqyruar në programin për një rindje shqiptare të gjitha shqetësimet, por edhe zgjidhjen e problemeve të tyre kryesore. Thotë ai kanë bë, çka ka bë, s'ka bë asnjë gjë, vetëm ka shkatërru. Sa diu? Bilës duhet t'japi llogari. Ku ka shku i fondet tona që i kanë ardhur për peshkimin? Ku ka shku? Duhet t'japi patjetër llogari Sadi Berisha për këtë punë. Edhe për shumë gjana. Do ta realizojmë bashkarisht që nafta të jepet këtu dhe të jepet pa akciz, të jepet pa taksën e qarkullimit. Me këtë do fillojmë. Naftën, shkollën profesionale, kantierin, këto të treja do t'i trajtojmë bashkarisht, do punojmë bashkarisht, do t'i zgjidhim bashkarisht. Unë ju premtoj që do të jem avokati dhe partneri juaj drejt për drejt. Nuk do t'i lë gjërat që të vi fushat atyre.